Përshëndetje mitë mirë. Mi mbrëma dhe mirë si këtë ardhur në këtë daljen time sot live. Unë që po ju flas jam Muhamet Bishga, ideatori dhe administratori i Panajrit Online. Për sot jam në fund të prezantimit të projektit të Panajrit Online dhe për gjithë ju që po e dëgjoni këtë program, nëse doni që të bëheni pjesë e prezantimit të këtij programi, ditën e martë do të keni mundësi që të ndiqni një prezantim të këtij projektit në darkë nga ora 8 deri 8:10, domethënë deri në orën 9:30. Për mënyrën se si mund të nisni dhe ju një biznes online nëpërmjet platformës së Panajrit Online. Kështu që qëndroni në linjë sepse unë tani jam duke bërë prezantimin e projektit për personat që e kanë dëgjuar pjesën më të madhe të projektit dhe tani jemi në momentet e fundit. Kështu që ju që e keni dëgjuar projektin, ju që keni gjuar projektin, doja të thoja që tani është momenti që ju të nisni biznesin tuaj. Është me të vërtet një moment shumë i rëndësishëm, sepse për shkak të situatës të gjithë ndodhemi në shtëpi dhe kemi kohë të mjaftueshme për ta investuar, për të nisur një biznes online. Pra, mitë e mi është me të vërtet momenti i duhur, koha e duhur në vendin e duhur. Panajri Online është një platformë për bizneset ku secili mund të zhvillojë një biznes të vetin nga zero. Pra nga zero, ndoshta edhe pa asnjë ide, ne do t'ju japim mundësinë që t'ju orientojmë drejt një ideje për ta zhvilluar, sepse janë më shumë se 250.000 biznese, të cilët janë duke kërkuar persona me aftësi të veçanta të cilët të din të shesin online. Pra, mitë e mi për ju që e dëgjuat këtë program, doja të thoja se sot ka shumë kompani të cilat punojnë me sistemet network marketing, por në këto kompani ju punoni në emër të kompanisë, pavarësisht ju thonë që mund të ndërtoni biznesin tuaj. Dhe ju nuk mund të ndërtoni asnjëherë biznes në këto kompani. Pse? Për një arsye të thjeshtë. Sepse juve ju njohin si pjesë e asaj kompanie. Pra ju nuk keni një brand tuaj, nuk keni një biznes tuaj. Dhe klientët janë të kompanisë. Për 1000 arsye, kompania mund ta shkëputë marrëdhënien me ju. Për 1000 arsye. Unë personalisht jam ndjekur në mbi 3 kompani. Për 1000 arsye. Okay. Ndërsa te Panajri Online, që ditën e parë ju do të zhvilloni brandin tuaj dhe biznesin tuaj. Për shkakun se personalisht që nga 2002-shi deri në 2017-ën kam punuar në mbi 20 kompani network marketing. Dhe tek të gjitha, kam investuar kohë, energji, në disa kompani kam ndërtuar network mbi 1400 persona. Rezultati ishte që unë nuk kisha biznesin tim, por kisha ndërtuar një biznes për kompaninë. Dhe ditën që jam larguar, ja kam të gjitha të pasuri, pra atë kapital, ja kam dhënë kompanisë, e cila nuk më ka dhënë asnjë lek pas. Sepse vendosin kritere, e ka ndërtuar sistemin në atë lloj forme, që nëse ti nuk i don ato kriteret, ti je detyruar domethënë që të falimentosh. Pra, e ka ndërtuar sistemin në atë lloj forme që ti do apo s'do je i falimentuar. Ta mbushin mënden me shifra dhe me 500 gjëra të tjera, duke treguar shembuj suksesi, në të vërtet nuk është ajo e vërteta. Është komplet ndryshe. Dhe suksesi në kompani të ndryshme network marketing qëndron nëse ti shkel të tjerët. Ndërsa te Panajri Online, gjithë secili zhvillon biznesin e vet. Për këtë arsye, në 2013-ën
2014-ën, kur punoja për një kompani, dhe pas i prezentova një plan, projekt pronarit, edhe i tregova një sistem shumë herë më të drejt për mënyrën e pagesës dhe mënyrën të shpërblimeve, kuptova që kur i thash në fund, kush është më i mirë, sistemi jot apo ky që të ofroj, më tha sistemi jot. I thash, a do ta vendosë në zbatim? Jo. Arsyeja pse nuk e vendosi, nuk ishte se e kisha thënë unë. Ishte sepse lekët qarkullonin në sistem dhe t'i jepte në mëngjes dhe t'i merte në darkë. Pra, kjo ndodh në kompanitë network marketing. T'i japin në mëngjes edhe t'i marrin në darkë. Dhe nga ajo ditë u betova, thash, do krijoj një sistem për të gjithë të rinjtë shqiptarë, po edhe për në gjithë botën, do krijoj një sistem ku çdo person të jetë i pavarur dhe çdo person të zhvilloj biznesin e vet, brandin e vet. Edhe kur ti doj qefi, mund të largohet nga kjo platformë. Kur të doj. Edhe këtë gjë e bëj që ditën e parë duke blerë një brand që ai është pronar vet. Pra hapi parë për të nisur një biznes online është të bëheni pronar i një fjale, i një domeni. Dhe në përmjet platformës së panajit online, keni mundësi që ta zhvilloni këtë brand ku jeni ju 100% pronar. Pra, të panajit online do t'i mësojmë praktik dhe eksperiencë të vërtetë. Pra, këtë ofron panajin online. Sepse në 2020-ën, që të nisësh një biznes online, duhet të mësoni në lidhje me inteligjencën financiare. Dhe trajnimi online ofron një trajnim 3 ditor, i radhës është në datën 7, 8 dhe 9 qershor. Për të gjitha ata të cilët do të bëhen pjesë e panajit online dhe do të nisin një biznes nëpërmjet kësaj platforme me kosto ditore sa vlera e një kafe, një ujë ose një pakete cigare, bëni vet llogarit. Do të keni mundësi të merrni pjesë te ky trajnim 3 ditor dhe temat që do shpjegoj tani janë 14 tema. Duhet të kuptoni që çfarë ofron vërtet panajiri online. Unë që po ju flas, jam autori i 4 librave. Libri i parë është si të investosh te vetja jote. Libri i dytë është si të zbulosh talentin tënd. Libri tjetër është 277 këshilla dhe i marketingu për biznesin online dhe offline. Libri i katërt është brandi. Dhe libri i pestë është si të nisësh një biznes me kapital zero. Dhe temat e këtij trajnimi që do të zhvillohet në datën 7, 8 dhe 9 qershor janë inteligjenca financiare, e cila nuk mësohet në shkollë. Si funksionon koha dhe leku? Pra ju e shisni kohën edhe merrni ca lek. Në të vërtetë duhet të jetë e kundërta. Ju duhet ta investoni kohën, edhe investimi i kohës do t'ju jap lek. Jo ta shisni kohën, po duhet ta investoni. Çfarë është leku digital, pra kriptovalutat? Kush është e ardhmja e lekut? Dhe si funksionon leku digital? Por juve që e keni dëgjuar programin dhe jeni pjesë e një kompanie që funksionon me kriptovalutë, me lek digital, më besoni keni shumë pak informacion në lidhje me mënyrën se si funksionon kriptovaluta. Sepse nga momenti që nuk dini ta investoni këtë kriptovalutë, ajo është njësoj si një lek normal. Ju e keni dhe nuk e dini ta përdorni. Ju e keni dhe nuk dini ta investoni. Menaxhimi dhe programimi i kohës është një nga problemet më të rëndësishme që kanë njerëzit. 80% e njerëzve nuk dinë ta menaxhojnë kohën dhe as ta programojnë. Sepse kur i pyet në lidhje me gjërat që duan të realizojnë në jetë, ata nuk e dinë se ç'duan. Pra, si fillim duhet që këta njerëz të orientojmë për të gjetur se çfarë duan në jetë dhe pastaj
të mund të menaxhojnë mirë kohën e tyre, pra ta programojmë kohën e tyre dhe t'i orientojmë që ata të arrijnë sukses në atë që duan. Pra këtë gjë bën Panajiri Online. Si ti investoni kapitalet tuaja për të fituar të ardhurat pasive? Janë me qindra kapitale të dukshme dhe të padukshme, të prekshme dhe të paprekshme, të cilat mund të investohen dhe njerëzit i kanë me shumicë për të fituar të ardhurat pasive, jo të ardhurat aktive. Të ardhurat të cilët ju mund të veni në punë, të punoni, tetor, edhe pastaj të merrni ato 5 lek, 10 lek. Që në fund të muajit, nëse e keni një rrog 500 euro, në fund të muajit kur keni paguar qira, taksa, benzin, rroba, ushqime, gjitha, në fund fare ka ngelur 5 euro. Mos thoni që paguajm 500 euro, e kam rrogën 500 euro, thoni që e kam rrogën 5 euro, sepse 5 euro janë të tuaja. 495 euro janë për të tjerët. Pra, duhet të mësoni se si të fitoni këto ardhra pasive që nuk ka rëndësi, nëse ti punon apo jo, po vinë rregullisht. Edhe gjumë të flesh 24 orë, ato prap vinë rregullisht. Pra, për këtë gjë do t'ju mësojmë për 3 ditë, se si ti investoni këto. Edhe mbesoni, kapitalet e dukshme dhe të padukshme janë kaq të mëdha, kaq të shumta, saqë njerëzit sot i harxhojnë kohë. Një nga ato është vetëm koha që harxhojnë në Facebook. Po ju them vetëm këtë gjë. Është koha që sot njerëzit harxhojnë në Facebook. Ose koha që do të harxhoni sot gjatë kësaj periudhës 2 mujore është një kohë shumë e vlefshme nëse do ta investoni për të mësuar një aftësi që nesër shumë e paguar. Tjetra është si të bëni SEO marketing për biznesin tuaj, pa qenë nevojshme të jeni IT ose programues. Që të bësh SEO marketing në muaj për një biznes online, që është një website, fillon minimalja nga $700 në muaj. Pra një person që ta ofron këtë shërbim, minimalja do ta paguani €700 në muaj. Dhe një person që do të mësoj aftësit për të bërë SEO marketing në përmjet platformës e Panajirit Online, mund të punoj, në vetëm të merret me këtë gjë, mund t'i ketë të ardhurat mbi 7.000 euro në muaj. Vetëm me këtë gjë, jo me gjë. Okay? Si të bëni digitalizim në një produkti online në mënyrë profesionale dhe me SEO. Okay? Për këtë është, do t'jetë një trajnim 3 ditor jashtë kësaj. Sepse për pare se sa të arrim të kjoj trajnimi 3 ditor është një trajnim 37 orë trajnim full intensiv për mënyrën se si zhvillohet një biznes online. Pse është hapi i parë blerja i domeni? Pra, do të japim të kuptoni se pse është kaq e rëndësishme blerja i domeni, që mund që kushton nga 20 cent deri në $100,000, ndoshta edhe më tepër. Nëse doni hyni te GoDaddy ose name.com, namecheap, ku doni, edhe kërkoni fasia.online. $60,000 bën. Për ata që nuk e din. Ok? Kush janë 21 hapat bazë për një biznes online? Ka shumë persona që e kanë nisur një biznes online, ka plot platforma të cilat teorikisht edhe praktikisht thonë që ti mund të zhvillosh biznesin online brenda kësaj platformës, ka disa online, ke Wings, pas një leku. Pra e merë e kryon një dyqan online pa paguar asin lek. E ka dhe plot të tjera. Ok? Ose mund të hapësh një me WordPress, me $70 bile se bën edhe vetë edhe e bën. Ok? Por më besoni, ose mund të kesh një faqe në Instagram, me 10k, me 20k, me 1 milion k. Po prap nuk është biznes online. Biznes online do thotë të kesh një sistem ku ti je 100% i pavarur nga platforma dhe ku ti zhvillon brandin tënd. Dhe nuk ka rëndësi nëse ti je prezent apo jo te biznesi, po biznesi funksionon në mënyrë automatike. Sepse të kesh një biznes online, nuk është që të shesësh online.
duhet të jesh sipërmarrës online. Dhe diferenca ndërmjet të patrit një biznes online dhe të jesh një sipërmarrës online është një gjë shumë e madhe. Ne vërtet themi që si të nisë një biznes online 2020, por brënda kësaj është diçka shumë e madhe. Është pjesa e të qenit sipërmarrës online. Sipërmarrës e një biznes online. Pra këto aftësi do t'ju mësojmë nëse bëni pjesë e platformës së panelit online. Komunikimi online në rrjetet sociale. Kjo është një katastrofë më vete. Më vjen keq që e them, po kështu është. Të dërgon ftesë personi, e pranon, edhe ai as të përshëndet, as nuk prezantohet kush është, as një arsye pse të ka nisur ftesë. Okej? Okay? Ose kur shkruajnë FLM, KLM, GLB, TRV, të më thënë, nuk e di, të më thënë, komunikimi online është zero. Dhe realisht, do t'ju mësojmë, hapa konkret, se si t'jeni të pëlqyshëm, online. Komunikimi tashmë ka kaluar në një nivel tjetër. Nëse deri më dje, bëheshin trajnime në lidhje me body language, gjuhën e trupit, e të komunikimit, sot ka komunikimit online. Pra, si do të prezentosht ti vetën online? Si do komunikosht ti online? Kush janë mjetet e tua që në prezentim? E plot gjërat tjera. Ok, se s'po filloj të anë tua bëjt trenimi këtu. Po thjesht sa për të dhënë një ide. Dhe si mund të krijoni ju një televizion online me kosto dhe investim zero? Që të bësh një televizion, duhet mbi 300.000 euro. Edhe kostot e mirëmbajtjes janë akoma dhe më të mëdha. Ndërsa do të tregojmë, ndërsa te ne domethënë te paneli online, do të tregojmë sekrete se si mund të zhvilloni ju dhe të krijoni ju një televizion online ku bizneset të kenë mundësi të paguajnë shtrenjtë. Dhe si hapen rrjetet sociale për një biznes në mënyrë profesionale. Me cover, me logo, me link, me gjitha gjërat. Dhe rrjetet sociale nuk është vetëm Facebooku dhe Instagram. Rrjetet sociale ka plot. Të cilat sot bizneset në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni nuk i njohin fare. Por që bota ka vite që i përdor. Okej? Okay? Si bëhet marketing në rrjetet sociale për një produkt të cilin ju doni ta shisni nëpërmjet këtij dyqanit online? Sigurisht që ka format marketingut. Po jo ato format klasike, bazike që i njohin gjithë. Po forma shumë profesionale. Forma shumë profesionale. Ka mjete kaq të fuqishme sot online që me pagesa shumë minimale, me pagesa 5 euro, 10 euro, të bësh gjëra kryevepër. Që sot shumë persona të tipit këta që bëjnë montimin e videove, të fotove, të këtyre gjërave, dizajnerat, më thënë paguen shumë shtrenjtë. Ne do të mësojmë mjete të cilat ka një kosto shumë minimale. Dhe ajo që është më e rëndësishme është si gjendi një klient online në rrjetet sociale. Është pika e 14, një pikë shumë e rëndësishme. Se si një klient nga momentin që ka bërë një klik, një tik, një pik, një koment, një like, një shpërndarje, nuk ka rëndësi, ju dërgoj i ftes, automatikisht a i bëhet klienti juaj. Se si është kjo që thonë fola pak më lartë komunikimi online, kur njerëzit ama të mësojnë të komunikojnë online. Pra, ky trajnim që do zhvillohet në datën 7, 8 dhe 9 qershor, këto do të jenë temat kryesore, ka dhe temat tjera plot. Dhe këtu do të mësoni me të vërtet bazën se si zhvillohet një biznes online. Por, në fillim duhet ta bëni biznesin dhe pastaj të mësoni. Jo të mësoni dhe pastaj ta bëni. Të gjitha ata persona të cilët mendojnë se duhet të mësoj një herë dhe pasaj ta bëjnë biznesin,
Më vjen keq, nuk keni për të bërë biznes asnjëherë. Por nëse do ta bëni biznesin, edhe pastaj të mësoni, atëherë welcome in the board. Panairi Online është gati që t'ju mësoj, t'ju trajnoj. Por vetëm nëse doni që ta bëni biznesin dhe pastaj të mësoni. Sepse biznesi është si jeta. Jeta në fillim e bën dhe pastaj të mëson. Pra në fillim gabon edhe pastaj mëson. Në fillim ngelesh pa buk edhe pastaj mëson se si të fitosh. Mua personalisht jeta më ka bërë që të dështoj shumë herë. Kam dështuar në 2014 kur nisa një biznes me trajnimet, edhe për 7 muaj e falimentova vetë, pra pranova falimentimin, edhe e mbylla. Pse sepse unë nuk isha gati, nuk isha arritur aftësit që kam sot. Që do thot, më desh të investoja përsëri në vetën time, të arrija në këtu ku jam. Edhe plot herë të tjera dëmë. Kështu që në biznes, nëse doni të nisni biznes online, në fillim duhet ta bëni, edhe pastaj të mësoni. Pra, miqtë e mi për ju që dëgjuat programin sot, bëni pronari një biznesi online dhe diferencohuni nga masa. Këtë e thot Muhammed Bishga. Sepse në 2013-ën vendosa të bëhesha pronari një biznesi online, sepse e kuptova që e ardhmja është online, sepse një miku im, i cili erdhi nga Zvicra në 2011-ën, dhe unë e kam njohur në 7 maj 2012, edhe punova me të derin tetor të 2013-ës, edhe kam mik të mirë, kuptova që e ardhmja është online. Dhe në 2013-ën mora një vendim të lija gjitha gjërat që kisha bërë dhe thash do diferencohem nga masa dhe do bëhem ai që unë dua të jem. Sepse ai çfarë unë dua të jem është the coach. Pra të jem trajnuesi numër 1 jo vetëm në Shqipëri, po në Ballkan, ndoshta edhe në botë, për mënyrën se si zhvillohet një biznes online nga zero. Pra këtë gjë bëra në 2010. Vendosa objektivat dhe sot jam ky që jam. E kam një biznes global në gjithë botën, jam autori 4 librave, kam një akademi të biznesit online. Dhe 100% e kam kthyer biznesin tim online. Pra miqtë e mi, edhe ju që dëgjuat sot, e di që keni eksperienca ndryshme në kompani të ndryshme, por vetëm një gjë ju them. Diferencohuni nga masa duke qenë pronar të një fjale. Pra të keni biznesin tuaj. Dhe ju them edhe një gjë tjetër, edhe juve që do ta dëgjoni këtë video, po edhe më vonë, është gjërat e mëdha kushtojnë shumë herë më lirë se sa gjërat e vogla. Shumë herë më lirë. Gjërat e vogla kushtojnë shtrenjt. Dhe i paguajmë nga 100 herë i paguajmë, edhe prap nuk janë tona. 100 herë e paguan. Mendojnë një person i cili është shofer në një makinë. Edhe ai brenda 5 viteve e ka paguar 10 herë atë makinën. Po pse nuk e blen një makinë vetë të bëhet shofer? Pra kështu janë gjërat. Dhe te Panairi Online do të mësojmë se si të bëheni pronar që ditën e parë. Vetëm kurseni lekët e cigares, edhe mund të nisni biznesin tuaj online. Nuk di ç'të them më. Pra bëjeni veten tuaj të paguaj sot për atë që doni të jeni nesër. Këtë e thot Muhammed Bishga. Pra nëse doni që nesër të jeni ai që doni të jeni, atëherë bëjeni veten të paguaj sot. Edhe mos u merrni me shkollë, me akademira, me ku dëgjon njërën tjetërën. Po merrun me atë çka doni ju të bëheni në jetë. Nuk ka rëndësi sa vite keni investuar
në shkolle, në diploma e ku diun çfarë. Vuru një vizë të gjithën. Është një rast me të vërtet fantastik që më kujtua tani. Nga një mikesha ime të regon një rast. Ishte njëri që ishte komandant, drejtor në nivele shumë të larta, dhe më thënë në polici. Diku andej në Hungarim, duke ata Rumani, diçka e tillë. Dhe diku merr pjesë pas 20 vitesh, merr pjesë në një trajnim për NLP. Ok? Dhe aty kupton që 20 vite e ky nuk ishte i lumtur në punën që bënte. Dhe pasi ndoqi këtë trajnimin, edhe zbuluan që dëshira dhe pasioni i tij ishte që kur kishte qenë në Vegjli, të punonte me zetora e me traktora. Dhe pasi mbaroi këtë trajnimin, mori vendim edhe dha dorëheqjen, edhe pse që në nivele shumë të larta drejtuese, edhe me lekët që kishte se lekishte, vatra dhe bleu një zetor të vogël, ato që bën mbush vogla, kanalet vogla, dhe kur u takua me këtë trajnusin, pas një 3 vitesh, i tha, të falendroj shumë, tha, sepse më ke shpëtuar, sepse isha duke jetuar në ferë, në kaos, me veten time, me familjen time, sepse sa herë që vite në shtëpi, bërtiste, pshante, dhe më thënë, familja dhe më thënë ishte dhe më shumë, shumë mërzite me të, asnjëherë nuk ndjente krajsi ku vendet në familje, sepse ky kishte probleme vetën e vet. Ishte duke bërë gjëra që nuk kishin të bëni fare me vetën e vet. Pra lini gjithçka. Çfarë jeni duke bër? E jani të gjejmë çfarë ju pëlqen dhe atë çfarë ju pëlqen ta kthejmë në brand. Jam autori i librit Brandi. Jam autori i librit Si të zbulosh talentin tënd. Pra e jani t'ju orientoj që të gjeni se ç'është ajo që ju pëlqen, që të zhvilloni biznesin tuaj online. Dhe nëpërmjet këtij biznesi të ktheheni në brand dhe nga brand pastaj ky brand ju paguaj për gjithë jetën. Por bëni diçka që ju pëlqen, jo ta bëni për lek. Ta bëni diçka që ju pëlqen. Unë aktualisht kjo që bëj, bëj sepse më pëlqen, bëj trajnime sepse më pëlqen të motivoj njerëzit. Nuk e bëj për lek. Lekët e dhikë do vinë pa fund. Sepse kam ndërtuar një sistem që mi se lekët. Dhe nuk ka rëndësi se çfarë bëj unë. Atë që bëra unë, kam bërë një gjë shumë të madhe. Dhe kjo gjë e madhe kushton shumë herë më pak se sa një gjë e vogël. Por ama, që e bëra këtë gjë, mu desh të paguaja para prakisht të gjithë çmimin. Çmimi i suksesit duhet të paguhet para prakisht 100%. Sepse e detyrova vetën time në 2013 të lija gjithçka që e kisha ndërtuar. Dhe e kisha të ardhurat në atë periudhë mbi 500 euro në muaj, nga një ekip mbi 400 persona. Dhe ju thash atyre zotrive, më vjen keq, ju thash, po unë nuk merrem më me ju. Edhe ata vazhduan më paguan sepse donin të më mbanin akoma aty, sepse i dinin aftësitë e mia. Vazhduan të më paguan edhe një 6 muaj, kur e panë që nuk do kthehesha më aty, sepse pas 6 muajsh hapa kompaninë time të trajnimeve në prill, pra nga tetori deri në prill, unë vazhdoja të paguesha nga ajo kompani, po unë nuk punoja më. Edhe gjatë tyre 6 muajve bëra librin tim të parë Si të investosh te vetja jote. Pra e detyrova veten time paraprakisht të bëja atë që unë doja. Sepse vendosa të diferencohem nga masa. Edhe ju, nëse doni, unë jam atit të ndihmoj se si të diferencoheni nga masa për të zhvilluar atë që ju doni, atë që ju keni hobi, pasion, çfarë keni. Unë jam gati të ndihmoj. Po nuk e di sa të gatshëm jeni ju. Pra, unë zgjedh të qëndroj në shtëpi.
Zgjedh të qëndrojë me familjen time. Zgjedh të kaloj kohën më të madhe me njerëzit që dua. Zgjedh të jetoj ëndrat e mia dhe dëshirat e mia. Zgjedh të zhvilloj biznesin tim online. Nëse deri më dje paguaja 100 euro në ditë për një sallë konferencash në hotele të ndryshme në Tiranë për të bërë një trajnim një ditor, sot paguaj 30 cent në ditë edhe mund të bëj trajnim deri në 100 persona. 24 orë. Kur të dua unë e bëj. E bëj nga shtëpia ime. Edhe lekët prap kaloj në bankë. Edhe punoj me këtë dua dhe si të dua. Edhe nuk kam më nevojë që të paguaj kafe e njërën tjetër, dhe më thënë benzinë, ku di unë, poshtë e lartë, duke shkatruar veten time. Po sot ha në shtëpi, ushqehem shëndetshëm, jetoj me familjen time, nuk shpenzoj për gjërat kota. Pra, zgjedh të qëndroj në shtëpi, punoj. Platforma së Panajit Online më jepet kjo mundësi. Jo mua, po gjithë secilit. Unë kam Panajit Online, ju keni diçka tjetër. Dikush ka fustane.eu, dikush ka punimartistike.com, dikush ka pjesë këmbimi, dikush libraria online. Ka plot. Pra gjithë secili nëpërmjet Panajit Online mund të zhvillojë biznesin e vet. Faleminderit shumë. Për ju që e dëgjuat këtë prezantim, klikoni linkun e në poshtën për të bërë rezervimet, pra ata që janë YouTube, dhe bëni subscribe kanalin tonë YouTube, për të parë më shumë video, motivuese dhe për zhvillimin personal, dhe nëse doni që të merë një pjesë në një trajnim, për të mësuar se si edhe ju mund t'ja nisë një bashkëpunimin me Panajin Online, bëni një koment këtu, ose më shkruani në inboxin tim personal të Muhammed Bishga, ose gjeni një form se si mund të kontaktoni me mua. Faleminderit, Zoti ju bekoft edhe gëzuar festën e Ramazanit. Gjithë mirat.